Vallai zemra është Hajt Bajram një muhabet, hajt. Hajt. A, kur do vetë kështu hukën krejt? Një me a? Në jo, në jo që të ka qëllu në xhep. Po kur do mora i ku nipi Bajramit në internet. Me të në jo. E ti që në jo, në në I ka, i ka, sa në shtati, i ka në ato shnë. Ja, të kira të mo. Mo i kum lënë ato. Ja, i ka më të ozët. Tash as, as kolis pa bo që mo të zgjine gjithë. Ja, ja. E në kush në që ko me vetë në sen kështu ka të euro në sen është beta. Vetë Zymer në jo? Zymer e din. Zymeri garanti me. O, ku pa bi, ku pa bi dhe arkon, që kam vini me të. Këtë vit. Interesant vit, edhe pak para sa po që atë. Vit do fjosh bre do, që të kno, më ko aty nga të kno që të kje. Po tani ditër pa hukur ku pa të dili. Vëllai, une jam kon kongtar i fortë. Pasha zotë e bura kur shkoj shumë darsëm. Të kthjes i qitë shumë dyzen, një cim s'po i ke. Kur ja nisëm me knu, thaj, po, ka pak vele, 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 vele. E tani nukshin do koblla. Ti veç ka fak, ju ka shumë. Po, jo, fort ka shumë, po. I nukshin do koblla, do magnetofona, tervishe, magnetofona, por me inçizu. Se është na shlyna, veç inçizon kë. Jo edhe shlyn, e, se është na mos i pa shly, ka, e është shlirë. Se di dhe si ma për mini hopë Po. Mirë, po kërë nesër me kënu, nesër me nuk, ja, se po ka të lavi troka, jo që kjo s'pa merë mirë, se është na e kum ditën edhe me veti, po, se më boj kesh mas me dho komë. A, tha, nesër, doja me, me gru atëherë. A, ja, po... A, të thonë në Facebook se ki, kërko. A, me të bosh mirë, ato për e. Ja, ato se në ku gjithë kërko. Nështë, nështë, po në ahi se kanë morë. Nga i të dojë për e ko. O, këta tani shkepin e nin. Po të të shkepin. Nin shumë njerëz nin. Ja, ato nuk e një që zërë ke. Ha, jo, vëllai që zërë Ramoni, po mos i qitë të përhallë. Nuk kam zërë. Mos i qitë të përhallë. Ja, s'kon ka den në Washington, mos. Do shka se di shqypën, në është, dhe shkojnë. Ka se morë vesh, a kupton. Jo, ato jam si be di ka smoni, po mbi ka mirë që pas ka mojt men, ky sy ky s'ka men hiç. Po më çudi që pas ka mojt ato. Po shka zotën, jo, ja më sheti, 40 vjet ke knu me to se ke di çfarë shosh i ki. Se kom di. Ai Nuk e ka lënë me fol kurrë. Ta me po zot ja ke la flët këtu në ty ke ka qenë, që s'ka sa në kry. Po. Shkova të dojt, e kum posi dojt plak, rahmet i bo shpirti. Një daja me sen, po vera, që pranë vera ish. Shkova, ai shko luhet me gjithë plakën. Veç ata dy. Po boj zoa daja me sen. O, hajde një posh, hajde. Unë gjita luhet, ka posë në dy dy katë. Ai veç me hollën aty. U përshëndetëm po vetë, ai në shnosh, bro daja, ai një krejt. Po vetë për babën e të e kisha, vllavin e madhe. Do të së më droshën e. Thash mirë jemi dhe daja me se në shnosh jemi thonë. Për vetë edhe unë ai një mirë, ai një shnosh. Po, për mirë. Ta, a keni nis me punu në e sen, për daja, ish vokti pranvera me mjellë kepë. Thash, vëllai dhe me sen, thash, ju bleja dy kila arpagjik, thash, po alo se kum ndreq ven. Ku, ku për daja për neve, tha, hi sa këni ga. Tha, ku së kemi ga, sa kemi vogë, tre, tre orë së madrosha larë, ku kemi gona? Tha, po dy kila arpagjik, më daja, tha, mi rasa e kishna mjellë, tha, me teslicë. Thash, po shka e bo për dojë, thash, nuk kam borën e madh, gati dy orë i ka. S'pa di, thash, ka se verës tani shkelëm. Tha, unë i kum mjellë, tha, 80 kila, tha, dhe i zetë, tha, i qova sot, mi ba 100. Au. Jo për dojë, thash, 100 kila arpagjik, thash, na 400 shpi, thash, jemi, thash, si mjellëm, po, thash, ti 100 kila arpagjik.